Zonja e zotërinj, ju përshëndes nga kjo hapësirë informative këtu në A2 CNN kundër zhvillimet kryesore, do të ndiqni. Majoranca ka gati rezolutën kundër dekretit të presidentit si një hap paralajmërues për shkarkimin e Ilir Metës në një mocion me debat 5 orësh, do të konsiderohet nul vendimi për shtyrjen e zgjedhjeve presidenti përsëri para mediave në orën 16. Pas kryesisë, Partia Demokratike mbledh pasdite Këshillin Kombëtar nuk ka tërheqje nga kërkesa për largimin e Edi Ramës. Diskutohet krijimi i aleancës qytetare për mbrojtjen e demokracisë në 61 bashkitë në vend. Ruajtja e së drejtës kushtetuese të shqiptarëve për të votuar shihet si thelbësore nga zëdhënësja e Bashkimit Evropian Maja Koçiançiç. Në një reagim për A2 CNN, zëdhënësja e Bashkimit Evropian kërkon angazhim nga palët politike për të kapërcyer krizën. Ju përshëndes nga Ditari orës 13 këtu në A2 CNN, kundër të tjera do të ndiqni. Situata politike në Shqipëri në vëmendje të mediave britanike. The Guardian shkruan se iniciativa për shkarkimin e presidentit e zhyt vendin në krizë kushtetuese. Shtëpia e Bardhë bën thirrje për njohje reciproke mes Kosovës dhe Serbisë. Në një deklaratë me rastin e 20 vjetorit të operacionit të NATO-s në Kosovë, Washingtoni u kërkon palëve të lënë mënjanë retorikën provokuese dhe të punojnë për një marrëveshje gjithëpërfshirëse. Rezultati historik për Kosovën që mundi 3-2 me përmbysje Bullgarinë në eliminatoret e Evropianit, përfaqësuesja Dardan e rrit ndjeshëm, ndërkohë shanset për kualifikim në grupin A, ndërkohë që nuk njeh humbje prej 14 takimesh radhazi. Pesë orë diskutime në seancën parlamentare të sejntes për mocionin me debat ndaj kreut të shtetit Ilir Meta, i cili dekretoi dia anullimin e zgjedhjeve më 30 qershor. Pas kërkesës për mocion me debat të depozituar nga kryetari i grupit parlamentar socialist Auland Balla, konferenca e kryetarëve vendosi zhvillimin e debatit të njëjtën. Kjo mbledhje e konferencës erdhi një ditë pasi Partia Socialiste deklaroi se do të nisë procedurat për të shkarkuar presidentin e vendit Ilir Meta. Në seancën e sejntes, majoranca do të diskutojë për 170 minuta mbi mocionin, ndërsa 130 minuta janë rezervuar për opozitën dhe pjesa e mbetur për deputetët e pavarur. Kreu i shtetit Ilir Meta një ditë më parë vendosi të zhdekretoi datën e zgjedhjeve të 30 qershorit dhe duke u dhënë mundësi palëve për bisedime për caktimin e një date zgjedhjesh me dakordsi. Presidenti ndërkohë do të dalë sërish përpara mediave sot në orën 16. Në fund të diskutimeve të sejntes, kuvendi do të miratojë një rezolut përmes së cilës kërkon ndër të tjera dhe konstaton mundësinë e aktivizimit të mekanizmave të kontrollit dhe hetimit parlamentar ndaj vendimit të presidentit Ilir Meta për anullimin e datës së zgjedhjeve vendore. Kuvendi vlerëson se akti i presidentit është absolutisht i pavlefshëm, i nxjerrë në kapërcim të kompetencave kushtetuese dhe ligjore të institutit të presidentit dhe si tillë ai konsiderohet nul dhe sikur nuk ka ekzistuar asnjëherë. Kuvendi i Shqipërisë i bën thirrje presidentit të Republikës të reflektojë duke kthyer institucionin e presidentit në kufijin të kompetencave të njohura nga kushtetuta dhe të mos ndërmarrë asnjë veprim tjetër në shkelje flagrante të kushtetues, citohet në draft rezolutën e kuvendit. Partia Demokratike do të mbledhë sot në orën 18 të pasdites Këshillin e saj kombëtar. Në mbledhje do të diskutohet vendimi i kryesisë së Partisë Demokratike për krijimin e aleancës qytetare për mbrojtjen e demokracisë. Kjo aleancë do të krijohet në 61 bashki si bashkim qytetar dhe intelektual që do të ndërgjegjësojë qytetarët për rrezikun që sipas PD-s po i kanoset demokracisë në vend dhe marrjen e të gjitha masave për të mbrojtur rendin demokratik dhe kushtetues. Krijimi i aleancës qytetare vjen si intensifikimi i aksionit politik për të ndaluar majorancën për zhvillimin e zgjedhjeve më 30 qershor. Ish deputeti demokrat, juristi Keleta Libeaj deklaroi se largimi i Ramës do t'i hapte rrugë dialogut. Ai ishte në Ditarin e mëngjesit këtu në A2 CNN. Do duhet pritur gjykata kushtetuese
për ta zgjedhur. Së dyti, ka një rrugë tjetër. Deri kur ngrihet gjykata kushtetuese është një ngjarje e sigurt, por nuk e dim kohën se kur do të mund të bëhet. Dhe eventualisht nëse gjykata kushtetuese do t'i thotë Ilir Metës, presidentit, që ke gabim, unë kam dyshimet e mia të forta, bazuar për aq sa që njoh të drejtën kushtetuese, që edhe sikur të kishim gjykatën kushtetuese, ata do t'i thoshin po, është kompetencë e presidentit të Republikës të dekretoj apo të zhdekretoj një ditë zgjedhjesh, dhe kjo duke u bazuar në motivet të cilat ai ka renditur. Po kjo është tjetër çështje. Mënyra tjetër që është përzuar është ajo që presidenti ka thënë. Gjeni gjuhën e mirëkuptimit. Dialog politik. Kushte mes aktorëve politik për të krijuar pikërisht ambientin e qetë publik mes shqiptarëve për të votuar. Çfarë ka këtu një gjë të pakapërcyeshme? Se do duhet japi dorëheqjen Edi Rama, ose çdo të thotë, ti kryeministër nuk e bën ka dorëheqjen, jo si tek e kërkesës opozitës, po për shkak se u bë së paku nga 2017 në një seri episodesh ku provohet qartë, jo me deklarata të njëanshme tonat, por me deklarata të qarta zyrtare të prokurisë së shtetit, që 10-0 banda e Avdylave nuk e bënte për ndonjë tjetër, po e bënte për atë të madhin, Edi Ramën. Mirë, jemi në studio me zotin Ilirian Celibashi, jurist dhe i njohur botërisht në opinionin publik si ish kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Mirë se erdhët, faleminderit që jeni këtu. Besoj do ta ndihmoni që të kuptojmë më shumë për situatën kur se si duhet veprojë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në rastin që presidenti ka zhdekretuar 30 qershorin si datë zgjedhjeve. Si e pat veprimin e antarëve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dje? A kanë ata, a mund ta vinin në diskutim ata vendimin e presidentit? Nga ajo çfarë unë kam marrë informacion brenda institucionit të KQZ-s, rezulton që KQZ nuk ka bërë një diskutim në lidhje me kushtetueshmërinë apo me ligjshmërinë e dekretit presidentit, por KQZ ka vazhduar me procedurat që konsistojnë në përgatitjen e procesit zgjedhor të datës 30 qershor. Thënë kjo, presupozohet që KQZ në një lloj mënyre e ka injoruar, nëse përdorim këtë term, dekretin e presidentit të Republikës që ka anulluar datën 30 si datë të shpallur nga ai më parë si datë të zhvillimit të zgjedhjeve vendore, duke konsideruar që procesi i përgatitor zgjedhor vazhdon, pasi për institucionin e KQZ-s ka një datë të caktuar, një datë të shpallur në përputhje me kushtetutën dhe me ligjin në lidhje me zgjedhjet vendore. Tani, se sa ky vendimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve është në përputhje me ligjin, kjo është një çështje që i takon kolegjit zgjedhor për ta vendosur. Atë vendim që KQZ ka marrë dje ose që do të marrë në vazhdim në lidhje me përgatitjen e zgjedhjeve të 30 qershorit. Besoj se jam sakt, nuk u mor një vendim dje, pra nuk u hodh diçka në nuk ka patur një vendim. Të paktën nga ajo një vendim që ta ankimohet diçka apo jo. Nuk e di nëse ka marrë në një vendim KQZ në lidhje me çështjet të përgatitjes së zgjedhjeve të 30 qershorit. Nëse ka marrë një vendim të tillë, palët e interesuara dhe të përcaktuara si të tilla nga kodi zgjedhor kanë të drejtë që ta ankimojnë në kolegjin zgjedhor kundër këtij vendimi të KQZ-s, duke pretenduar që KQZ nuk mund ta marrë këtë vendim sepse është në kundërshtim, të themi, me dekretin e 2 të presidentit. Në të kundërt, edhe KQZ pastaj ka nevojë për një institucion tjetër që le të themi që ta ndriçojë më shumë. Jo, nuk ka, KQZ-ja e zbaton vetë drejt për drejti qoftë ligjin zgjedhor, qoftë edhe kushtetutën. KQZ merr një vendim që ka të bëjë me procesin përgatitor zgjedhor, dikush palë interesuar e përcaktuar si e tillë nga kodi zgjedhor, konsideron që ky vendim i KQZ-s është në kundërshtim me ligjin për faktin që tashmë presidenti ka anulluar datën 30 qershor si datë zhvillimit të zgjedhjeve, mund t'i drejtohet kolegjit zgjedhor me këtë shkak, me këtë pretendim. Kemi një shprehje të kolegjit kushtetues në vitin 2017 për një situatë të ngjashme, ku thuhej se nuk ishte tagri ose juridiksioni i saj për të dhënë për të shprehur në lidhje me atë situatë dhe për të qenë më saktë, konsideroi akti individual, administrativ dekreti i presidentit, zotit Nishani, dhe përgjigje për këtë mund kërkojë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe kolegji zgjedhor, ndërkohë po, është ende e vlefshme si kartë, po e quajmë kështu?
Ky është një argument i shtuar për ata të cilët mendojnë që dekreti i presidentit të Republikës është një akt administrativ individual dhe si i tillë duhet të bazuar në kushtetutë dhe në ligj, duhet të kundërshtohet në gjykatën administrative. Është argument i shtuar sepse kemi një precedent kur i njëjti akt nga pikpamja formale është kundërshtuar në gjykatën kushtetuese dhe gjykata kushtetuese ka thënë jo, nuk kemi ne organi i cili duhet ta shqyrtojë një dekret të tillë, por është gjykata administrative dhe ose kolegji zgjedhor. Edhe në këtë rast, ai që ka interesin ligjor për ta kundërshtuar këtë akt të presidentit mund t'i drejtohet gjykatës administrative, po jo gjykatës kushtetuese. Edhe pse ne nuk e kemi gjykatën kushtetuese në funksion për momentin. Presidenti ka thënë... Më thënë, jo për këtë shkak, dhe thoja. E qartë. Presidenti deklaroi dje që pa u dhënë një datë e re zgjedhjesh, pra nuk mund bëhet një proces tjetër që është logjike dhe po ndërkohë sa të vështirë kanë institucionet për të zbatuar në këtë situatë, përmendim këtu Komisionin Qendror të Zgjedhjeve apo gjykatat për dhënë një vendim në trysninë edhe të reformës që po kryhet. Unë nuk kam ndonjë arsye të besoj që presidenti në këtë akt nuk është nisur nga qëllime të mira dhe nga një motivim i mirë arsyetuar në pikpamje të interesit të përgjithshëm publik, por në pikpamje juridike akti i tij në vlerësimin tim, jo në përputhje me kushtetutën dhe me ligjin zgjedhor, ka krijuar më shumë konfuzion dhe ka sjellë më shumë kaos të paktën juridik dhe nga ana tjetër me gjithë dëshirën e mirë për të kontribuar për të zgjidhur krizën politike, nuk mendoj se ka kontribuar pikërisht në këtë qëllim të mirë të tij. Biles mund të them që ka bërë të kundërt gjykuar nga deklaratat që palët kanë dhënë dhe qëndrimet që kanë mbajtur më njëherë pas këtij akti të presidentit. Zoti Celibashi, nëse presidenti do të kishte bërë do të merrte një akt përsipër për të ndryshuar datën e zgjedhjeve, po të jepte një datë konkrete, mund ta bënte si gjë? Kjo mund të ishte një situatë pak ndryshe në fakt, po përsëri do të ishim në kushtet e jo kushtetueshmërisë dhe jo legitimitetit të këtij akti. Kushtetuta dhe kodi zgjedhor, në opinionin tim, kanë përcaktuar qartë rolet, kompetencat e çdo institucioni dhe çdo autoriteti publik në raport me procesin zgjedhor. Këto janë të përcaktuara qartë. Çfarë bën presidenti, çfarë bën KQZ, çfarë bën kolegji zgjedhor. Për presidentin, kushtetuta dhe kodi zgjedhor kanë përcaktuar që presidenti shpall me dekret datën e zgjedhjeve. Nga ky moment, çdo gjë që ka të bëjë me procesin zgjedhor është atribut i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe strukturave të tjera zgjedhore të nivelit të dytë dhe të tretë dhe eventualisht i kolegjit zgjedhor. KQZ, nëse në mënyrë metaforike mund të shprehem kështu, qëndron pas derës presidentit për të pritur, si të thuash, një mesazh nga ana e tij deri në momentin që presidenti cakton datën e zgjedhjeve. Pastaj nuk ka më pse të rri pas derës presidentit, ka mbaruar punë në lidhje me këtë pritje. Pra, zhdekretimi si term ose si parim nuk është i parashikuar tek presidenti si institucion. Kjo është e qartë, nuk është një kompetencë e cila në mënyrë literale apo të drejtë për drejtë dhe të qartë është tjetër përshkruar në kushtetutë apo në kodin zgjedhor. Presidenti ka një kompetencë, është edhe drejtë, po është dhe detyrim kushtetues që të caktojë datën e zgjedhjeve. Në asnjë rresht të kushtetues dhe të kodit zgjedhor nuk ka një përcaktim lidhje me anullimin e datës së zgjedhjeve, për më tepër nga presidenti i Republikës. Ka mekanizma të tjerë që zgjidhin situata, qoftë gjendjeve të jashtëzakonshme, të thyrjes së ligjit, apo qoftë edhe të krizave politike të cilët më pas mund të sjellin dhe thyrje të ligjit. Të gjitha këto, ligji zgjedhor i ka përcaktuar këto raste. Dhe për këto disponon Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për këto raste. Ju thoni që një institucion tjetër duhet ishte vënë në lëvizje në rastin e kësaj krize politike? Në raport me procesin zgjedhor, pavarësisht pretendimeve të palëve, të majorancës dhe të opozitës në lidhje me legitimitetin e zgjedhjeve, janë votime apo janë zgjedhje e tjera, në pikpamje formale juridike ne kemi një datë zgjedhjesh të shpallur, kemi rrjedhimisht dhe një proces zgjedhor
një përgatitje të procesit zgjedhor. Nga ky moment, autoriteti vetëm që, si thua, disponon mbi këtë proces zgjedhor është Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe Kolegji Zgjedhor. Çdo paqartësi duhet diskutohet midis këtyre dy. KQZ i ka të gjitha atributet për të vendosur lidhje me procesin zgjedhor, me procesin përgatitor, me datën e zhvillimit të zgjedhjeve, me ditën e zhvillimit të zgjedhjeve, me rezultatin e zgjedhjeve. Përfshi këtu edhe shpalljen e zgjedhjeve të pavlefshme. Zoti Celibashja, duhet ketë zgjedhje në 30 qershor duke marrë parasysh situatën në cilën ndodhemi në kushtet juridike dhe politike? Tash juridikisht ne kemi zgjedhje, duhet të kemi zgjedhje, se si lexohen këto në pikpamje politike dhe si lexojnë qytetarët, kjo është një çështje tjetër, diskutimi këtu është ka vend për diskutim, për të qenë të sinqert. Nuk është rasti i cili i bën këto zgjedhjet më të mira. Natyrshëm opozita reale nuk merr pjesë në këto zgjedhje dhe kjo nuk është një gjë e mirë dhe padyshim e cënon standardin e procesit zgjedhor. Por gjithsesi ideja për ta zgjidhur këtë situatë me mënyra të cilat synojnë të injorojnë sistemin, mendoj që nuk dohet zgjidhja e durë dhe e mirë. Unë ju falenderoj për shpjegimet që dhat këtu në këtë hapësirë. Faleminderit e juve për ftesën. Ishim me zotin Ilirian Celibashën, ndërkohë do të flasim për zhvillime të tjera. Ruajtja e të drejtës kushtetuese të shqiptarëve për të votuar shihet si thelbësore nga zëdhënësja e Bashkimit Evropian Maja Koçiančić. Në një reagim për Radio CNN, zëdhënësja e Bashkimit Evropian kërkon angazhim nga palët politike për të kapërcyer krizën. Në ditën e vendimit të presidentit Ilir Meta për të anuluar zgjedhjet e 30 qershorit, Bashkimi Evropian dhe OSBE ishin në një linjë në kërkesën për të respektuar të drejtën e shqiptarëve për të votuar. Në përgjigje të interesit të Radio CNN, zëdhënësja e Bashkimit Evropian, Maja Koçiančić, tha se Bashkimi Evropian po ndjek zhvillimet në Shqipëri dhe se zgjidhja e ngërçit i takon autoriteteve shqiptare që duhet ta trajtojnë në përputhje me legjislacionin dhe jurisprudencën ekzistuese, në respekt të plotë të parimeve kushtetuese dhe demokratike. Tani është thelbësore që të garantohet e drejta kushtetuese e qytetarëve shqiptar për të votuar në zgjedhjet lokale dhe për të siguruar vazhdimsinë e qeverisjes lokale. Koçiančić i rikthehet sërish kritikave ndaj opozitës që la kuvendin. Siç është thënë tashmë, ne konsiderojmë se vendimi për heqjen dorë nga mandatet parlamentare dhe për të mos marrë pjesë në zgjedhjet lokale pengon funksionimin e demokracisë në Shqipëri. Kjo ka qenë një zgjedhje qëllimshme e partive opozitare. Përfaqësuesit e opozitës janë zvendësuar në parlament, i cili funksionon plotësisht. Brukseli përsërit thirrjen që të gjitha palët të angazhohen urgjentisht në një dialog konstruktiv për të kapërcyer situatën aktuale politike. OSBE përmes një deklarate citoi qëndrimin e kryetarit të radhës së OSBE-s, ministrit të jashtëm dhe çështjeve europiane të Slovakisë, Miroslav Lajčak, lidhur me situatën në Shqipëri. Kryetari i radhës u bëri thirrje udhëheqëse politikë të tregojnë vetëpërmbajtje dhe të respektojnë legjislacionin në fuqi, si dhe rolet kushtetuese të institucioneve demokratike përkatëse. Ai theksoi pritshmërinë e tij se udhëheqësit do të veprojnë në përputhje me parimet demokratike dhe do të respektojnë të drejtën e qytetarëve për të votuar për përfaqësuesit e tyre, brenda kufive kohor të vendosur nga kuadri ligjor shqiptar. Po ashtu Lajčak shprehu besimin se Shqipëria është aftë ta trajtojë vetë situatën brenda kornizës kushtetuese dhe ligjore dhe se do të gjejë një zgjidhje e cila do t'i mundsojë vendit të përqendrohet në sfidat e rëndësishme për qytetarët e Shqipërisë. Kryesocialisti Edi Rama ndalon për 24 orë fushatën elektorale. Në program ai ka patur një udhtim pas mesditet drejt Brukselit, ku pritet të ketë takime me shefen e politikës jashtme Federica Mogherini. Burime thon për Radio CNN se integrimi dhe kriza politike pritet të jenë dy prej temave ku do të fokusohet vëmendja. Kryeministri Edi Rama do të takohet edhe me presidentin e Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker pas ditën e sotme në një vizitë që do të zgjas vetëm pak orë në Bruksel. Do të vijmë të diskutojmë situatën politike, krizën politike në vend. Në studio është bashkuar këtu në Ditari në orës 13, zonja Mimi Kodheli, mirë se erdhët. Faleminderit që jeni këtu. Faleminderit për ftesën. Zonja Kodheli, të njëjtën do të shqyrtoni një rezolut përmes një debati 5 orësh ku keni konstatuar se presidenti ka bërë shkelje të kushtetutës. Rezoluta në fakt nuk përmbante fjalën shkarkim, po
lë të hapur disi mundësinë e ngritjes mekanizmit për shkarkimin e kreut të shtetit, duke i tërhequr dhe vëmendjen zotit Meta për rikthimin në kufit kushtetues, por duket sikur nuk ka një vullnet të prerë, me sa e lexuam sot. Vullneti prerë, unë nuk di çfarë do thoni me vullnet prerë, por gjithsesi një vullnet politik për të sepse krijuar një perceptim që majoranca do të marrë hapat vullnetin politik për shkarkimin e presidentit. Vullnet politik për të kaluar këtë krizë dhe për mos sa të çuar krizën në institucione të tjera dhe për ta futur pastaj në kalandra greke ku nuk dihet se ku dilet, unë mendoj që majoranca ka potencialin e mjaftueshëm dhe të nevojshëm për të dhënë një drejtim krizës e cila me gjas do të zgjas. Kriza sot është politike, kriza është edhe institucionale, është bërë institucionale për shkak të kësaj vendimmarrje të Presidentit të Republikës, ndaj unë mendoj që një diskutim në parlament i jep një vlerë të re këtij diskutimi. Kësaj krize në përgjithësi, them vlerë sepse duhet që të nxjerrim ca mësime dhe të mbrim në një dakordsi e cila do të jepte zgjidhje krizës politike. Me të drejtë dëgjova atë çka ju përmendët pak më parë, çfarë zoti Lajçak ka thënë. Shqipëria është shumë e rëndësishme kjo që ka thënë. Shqipëria është në gjendje e zonja, ka gjithë mekanizmat, ka gjithë institucionet, ka gjithë bazën ligjore, apo çka është e shkruar në kushtetut për ta zgjidhur këtë krizë politike dhe institucionale vetë pa ndihmën e të tjerëve dhe do të ishte në nderin tonë ta bënim këtë gjë. Kriza institucionale ka marrë një drejtim dhe një ngjyrim tjetër. Unë besoj që ditën e njëjtë do të kemi një diskutim i cili do të përballi opinionet politike të kahjeve të ndryshme në parlament lidhur me pikërisht me një çështje të një rëndësie të veçantë siç është ajo që ju thatë, korniza kushtetuese e Presidentit të Republikës dhe korniza kushtetuese e listë zbatimit për gjitha institucionet, qoftë ky parlament, qoftë kjo qeveri, majorancë apo kështu me radhë. Duke vlerësuar situatën juridike, politike, po edhe qasjen e partnerëve ndërkombëtar, do të ngulmohet, do të vazhdojë të ngullet drejt zgjedhjeve për 30 qershorin? Absolutisht po. Nuk ka të drejtë më bazike dhe për cilën është luftuar fort se sa e drejta për të votuar. Ndaj kjo është një drejtë që ne nuk mund t'ja ndalim qytetarëve. Është një datë e cila është përcaktuar, bazuar në çdo ligj, bazuar në çdo rregullore, bazuar në kufirin kushtetues që kushtetuta ka vendosur, kështu që bazuar në një dekret të drejtë, siç ishte dekretimi i datës së zgjedhjeve, kështu që çdo influencë politike me prapamendim e bën nul faktin e të mos bërit të zgjedhjeve me datë në datën 30 qershor. A do të çonte kjo në një agravim apo fërkim të madh social? Unë uroj fort që kjo të mos ndodhë, sepse të gjithë kanë të drejtën të zgjidhen dhe të zgjedhin, dhe duke kaluar në një situatë tjetër, duke hapur një precedent tjetër, unë besoj që hapim një kuti Pandore e cila jo domosdoshmërisht mund të mbyllet. Dhe Shqipëria ka akoma një demokraci fragile, të re, me cilën nuk duhet eksperimentuar. Me demokracinë tonë nuk duhet eksperimentuar. Demokracia jonë duhet ndihmuar, ashtu që duhet ndihmuar institucionet kushtetuese, ligj zbatimi, për të konsoliduar këtë gjë që kemi mbritur deri më sot. Dhe kjo gjë që kemi mbritur deri më sot nuk konsolidohet duke bërë zgjedhje. Konsolidohet duke bërë zgjedhje, duke ndërtuar në parlament, duke e bërë debatin politik në parlament, dhe duke kuptuar që kemi zgjedhur një sistem, një regjim i cili është i bazuar tek diskursi politik, tek fjala. Nuk është i bazuar tek dhuna, nuk është i bazuar te asgjë që kundërshton pikërisht këtë që sapo thash. Presidenti nuk ka caktuar një datë tjetër zgjedhjesh, duket si u ka lënë palëve kohë për të ulur në bisedime pra zotit Rama dhe zotit Basha, po ky fundit ndërkohë edhe pse nuk ka nga ana e opozitës një datë për një protest tjetër këmbgul për largimin e zotit Rama nga posti i kryeministrit. Besoj do të ishte me shumë interes eksperienca e zonjës Mimi Kodheli si politikane, çfarë do të sugjeronte?
Tani, mua më duket foshnjarake që ne t'i themi kryeministrit Rama dhe kryetarit Partisë Socialiste bëhu më njanë se dikush tjetër e kërkon këtë, dhe ne pastaj do bënim të njëjtën gjë, do thoshim po dhe ne ulemi në tryez, po të mos jetë ky zotëria drejtuesi i forcës më të madhe opozitare në vend që është Partia Demokratike, se nuk e duam që të ulemi në tryez me këtë zotërinë dhe pastaj nuk dihet se ku shkojmë, se ku vadis pastaj në këtë rast. Ndërkohë që unë mendoj që kundërshtarët nuk zgjidhen, kundërshtarët janë aty, janë njerëz të votuar, ti duhet thjesht dhe vetëm të gjesh gjuhën për të ulur në tryez për të mirën e interesave të përbashkëta interesave të publikut. Kaq e thjeshtë është. Imagjinoni sikur të vi një ditë që Ky që thatë vlen për të dy palët? Po patjetër, neve s'kemi pretenduar ndonjëherë që nuk e duam Saliun ta kemi përballë apo Lulin ta kemi përballë, apo jo. Ata janë atje, kanë votues të tyre, janë të zgjedhur nga strukturat e tyre, ky është një problem i tyre. Sa demokraci ka, si e kanë demokraci brenda partisë, si kanë marrë votat, ky është një diskutim tjetër. Por nuk kemi thënë që më njanohu se ne na duhet një kundërshtar tjetër, se me ty nuk fitojmë dot. Jo, nuk është shumë foshnjarake. Dhe nuk di pse njerëzit ngasen, disa prej tyre të besojnë një gjëje që një leksioni të gabuar të demokracisë. Ky është një leksion i gabuar. Kësaj rrugën e nuk duhet fare as ta mendojmë që mund t'i futemi ndonjëherë. Nga ana tjetër, imagjinoni sikur po në mënyrë foshnjarake unë t'i jap një përgjigje dhe t'ju them, po mirë, okay, po sikur ne themi që ne nuk duam të bëjmë zgjedhje. Edhe do vazhdojmë kështu dhe ta lëm këtë Edi Ramën na mbretëroj sa ta ketë jetën. Jo, gjërat në sistemin demokratik nuk zgjidhen kështu. Ka disa shtylla sistemi demokratik, shtylla të cilat nuk mund as të cënohen dhe as të psojnë metamorfoza sepse ne e kemi këtë demokracinë të ndryshme, hibride nga të tjerët. Ka disa shtylla që janë njësoj për tërë, që janë zgjedhjet e lira dhe të ndershme, të certifikuara nga organizma të specifik. Ka republikat janë parlamentare ose presidenciale, kjo është zgjedhje bazuar në historinë e çdo vendi, apo kjo është një diskutim tjetër. A mendoni se jemi në fazën për të ndryshuar pra shtyllat që po mund të ndryshojmë. Shumë ekuilibra kanë lëvizur. Mund të ndryshojmë, po unë nuk kam qenë për të personalisht, unë nuk jam eksperte e fushës, por sigurisht duke u marrë me këtë punë besoj që e kam të drejtën që ta bëj një koment të tillë. Mendoja dhe kam shpresuar gjithmonë që kushtetuta të jetë një ligj themelor më i thjeshtë dhe më pak i ndërlikuar dhe i komplikuar nga ç'është. Ju e dini fort mirë, nuk është nevojshme t'ju përmend unë, po për publikun mbase ka kushtetuta në botë që janë të palëvizura prej 200-300 vjetësh, vetëm sepse kanë shkruar vetëm parimet bazë dhe janë shumë të thjeshta për të zbatuar dhe nuk kanë ndryshuar akoma. Ndërkohë që ne kemi ndryshuar disa herë brenda periudhës tranzicionit. Nuk jam për ndryshim të shpesh të kushtetutës, në një kohë që ne kemi bërë një gjë që nuk ka bërë as kërkush, kemi futur në kushtetutë strukturat dhe përfaqësitë të huaja vetëm për të treguar vetes tonë më së pari, shpresoj, dhe Europës dhe Perëndimit, që ne jemi serioz në bërjen e reformave në drejtësi, që ne duam të bëjmë një katarsis të kësaj shoqërie, një katarsis të instrumentave rregullues, një katarsis të institucioneve, për ta purifikuar sa më shumë që të jetë e mundur një shoqëri të molepsur nga shumë vese, korrupsion, ekonomi tregu e pa deklaruar, pra informale, kështu me radhë. Thënë kjo, mbase shkova shumë lart. Besoj jemi dakord të gjithë tek drejtësia dhe zgjedhjet, apo jo? Chelsea është drejtësia. Kush është i frigur nga drejtësia, bën dhe i dëshpëruar, ndërmerr aksione të dëshpërueshme. Chelsea është drejtësia. Dhe fillohet nga drejtësia dhe përfundon te drejtësia, sepse pa drejtësi, pa ligj të barabartë për të tërë, ne nuk mund të ngrem shoqërinë që desh. Madje unë besoj Chelsea është drejtësia dhe ekonomia e tregut. Këto janë dy shtyllat kryesore. Po e lëm ekonominë e tregut se e kemi jashtë diskutimit, po merremi me drejtësinë. Drejtësinë dhe të drejtat bazike të funksionimit të një shoqërie janë aty pavarësisht ndryshimit ose jo të kushtetutës. Shpesh herë unë debatoj edhe me ju, edhe në raste të tjera, ju lutem nëse kam një minutë kohë, lidhur me sistemin zgjedhor. Do ta emancipojmë shoqërinë. Sistemet zgjedhore janë pak a shumë
verifikuar që janë funksionale. Varet nga ti si shoqë, nga shtrati ku ti e vendosë sistemin zgjedhor. Kështu që nuk është problem sistemi zgjedhor që kanë shpikur perëndimi vite tëra dhe që është testuar. Problemi është emancipimi i shoqërisë, emancipimi i politikës. A bëhet kjo në një ditë? Jo. A bëhet kjo më e mirë nën presionin e gjithë faktorëve? Patjetër që po. Faktorit shoqërisë civile, faktorit qytetar, ndaj dhe votimi mbetet gjithmonë më i rëndësishmi. Sepse me vot ti shpreh vullnetin tënd. Ti nuk e shpreh vullnetin tënd as në rrugë, as në molotov, as duke vrar, as duke shar, as duke shkatëruar gjën e përbashkët. Ti ke një mekanizëm mbi të gjitha mekanizmat, që është vota. Në moment që opozita pretendon që të jetë lirë. Tani, opozita mund të pretendoj shumë gjëra. Opozita 2 vjet më parë firmosi dhe vullosi një proces si ndër më të mirët e proceseve zgjedhore. Është në sytë të tërëve kjo gjë, është votuar 7-0 në KQZ, nuk ka në 35.000, 40.000 komisioner, nuk ka as edhe një vëzhgesë për ndonjë shkelje, ose be Odiri ka dalë me raportin e tij shumë të mirë. Ka pasur incidentet vogla që nuk afektojnë rezultatin, nuk kanë afektuar rezultatin e zgjedhjeve 2 vite më përpara. Ishim drejt bërjes së zgjedhjeve lokale. Unë nuk e di pse nëse ti je i bindur që me këtë zotërinë dhe me këtë majorancë nuk fiton dot. Më vjen keq, po ky është një problem i joti. Duhet të gjesh mekanizmin që ti bësh njerëzit të votojnë për ty. Dhe mekanizmi është projekti i Shqipërisë për të ardhmen, i opozitës flas. Përmirësimi asaj çka nuk është bërë mirë, edhe mundësia për ta realizuar këtë. E shikoj shumë të dobët për fat të keq opozitën sot, e kam parë dhe dje të tillë. Megjithatë kam besuar dhe shpresuar që do të jetë një gjë që do të rritet, do të maturohet. Nuk kanë mundur ta bëjnë këtë, ndaj dhe të dëshpëruar, mundohen të krijojnë artifica të panevojshme. Megjithatë, sot jemi përpara këtij fakti, do të shikojmë se si do të zhvillohen ngjarjet në vazhdim. Ne do t'i shkojmë 30 qershorit të bindur që jemi duke bërë gjën më të mirë. Unë falenderoj për gjithë bisedën dhe pranimin. Faleminderit ju për ftesën, faleminderit. Jemi sërish në transmetim të drejt për drejt. Ky është Ditari orës 13 këtu në A2 CNN. Do të flasim për zhvillimet të tjera. Situata politike në Shqipëri është në vëmendje të mediave britanike. Iniciativa për shkarkimin e presidentit e zhyt vendin në krizë kushtetuese pikërisht, ndërsa debatet për çeljen e negociatave po mbërrin në krye, shkruan prestigjozja The Guardian. Edi Rama, kryeministri shqiptar i cili do t'i shpëtojë mallkimit të historisë. Kështu e titullon britanikja The Guardian analizën mbi situatën politike në Shqipëri dhe pengesat që po has vendin në rrugën drejt integrimit evropian. Gazetari Sean Walker përmend 2 sfida të mëdha të Ramës. Në Europë, krerët e shteteve anëtare po hezitojnë të pranojnë anëtar të rinj mes fuqizimit të populistëve dhe ndjesive europesimiste. Ndërsa në shtëpi, Rama po përballet me demonstratat përjavshme nga një opozitë që është gjithashtu pro-europiane, por që akuzon qeverinë për korrupsion dhe krim të organizuar. Ndërsa ka shumë pak gjas që Shqipëria të marrë dritën jeshile për hapje të negociatave këtë verë, Rama shpreson ende se mund t'i ndryshojë mendjen liderëve të Unionit, shkruan prestigjozja britanike, por bindja udhëheqësve të tillë si Emmanuel Macron do të jetë vështirë sipas analistit, që pohon se dyshja është përfshirë në një shkëmbim të tensionuar lidhur me çështjen, duke ju referuar zhvillimeve të fundit në Tiranë. The Guardian shkruan. Presidenti Ilir Meta anuloi zgjedhjet e 30 qershorit, ndërsa Rama këmbgul se ato do të zhvillohen pa opozitën. Ka patur diskutime për një vot besim në parlament për shkarkimin e presidentit, duke e zhytur vendin në një krizë të plot kushtetuese, pikërisht ndërsa debatet për antarësimin pritet të mbërrijnë në krye. Vështirë të kalojë një muaj pa ndonjë skandal të ri që lidh personat e afërt me pushtetin me kriminal, vijon më tej media britanike. Rruga tejet e amortizuar dhe mungesa e ujit ka detyruar banor të fshatit 3 vllazër në Vlorë që të protestojnë përpara bashkisë së qytetit. Ata janë shprehur se sa herë që ka fushata elektorale u premtohet rruga, por asnjëherë nuk është bërë. Madje një pjesë e tyre tentuan të futen me forcë në zyrën e kryebashkiakut të Vlorës, Dritan Leli.
Banorët e fshatit Trevllazër në bashkinë e Vlorës protestuan paraditën e kësaj të martë para bashkisë së qytetit bregdetar, duke kërkuar rrugë dhe ujë. Banorët tentuan të shkonin edhe në zyrën e kryetarit të bashkisë së Vlorës, por janë ndaluar nga policia bashkiake. Sipas tyre, rruga prej 5 kilometra që të çon në fshat është e amortizuar dhe se gjysma e fshatit vuan edhe mungesën e ujit. Për këto shqetësime, banorët e fshatit Trevllazër kanë marrë gjithnjë premtime në fushata elektorale, por asnjëherë nuk është bërë asgjë konkrete. Për ujë dhe për rrugën, e kemi shumë problem. Është turpi botës për 5 kilometra, mos e shtrohet rrugën Trevllazër. Në çdo fushat vinë, gënjejnë edhe ikin, marrin votat e ikin. Po vete 6-7 vjet nuk është hedhur asnjë gjë. Edhe ujë nevojmë. Vojmë shumë. Sipas Bashkisë së Vlorës, projekti për rrugën e fshatit Trevllazër është miratuar në Këshillin Bashkiak dhe pritet që së shpejti të nisin punimet. Niveli investimeve të huaja direkte në Shqipëri vijon të mbetet i lartë, edhe pse i përqendruar në projektet ekzistuese në fushën e energjisë si TAP dhe Devol. Në 3 muajt e parë të vitit, fluksi i investimeve arriti në 286 milion euro, duke ngadalësuar ndjeshëm ritmin e rritjes. Investimet e huaja direkte në vend arritën në rreth 286 milion euro gjatë 3 muajve të parë të këtij viti, duke qëndruar në nivele të larta. Pavarësisht një rritjeje modeste prej 5 milion euro kundrejt një viti më parë, pjesa më e madhe e këtyre investimeve i takojnë projekteve ekzistuese në vend, si gasjellsi TAP dhe hidrocentralet në lumin Devol. Ndryshe nga një vit më parë, kapitali i ardhur rishtas në vend është në rënje, ndërsa një pjesë e madhe e investimeve janë riinvestime nga fitimet e kompanive ekzistuese. Energjia, industria nxjerrëse, sektori financiar dhe real estate janë fushat ku janë përqendruar pjesa më e madhe e investimeve të huaja, teksa qëndrojnë jashtë vëmendjes fushat e tjera të ekonomisë që mund të rrisin prodhimin dhe punësimin. Për shkak të mungesës së diversifikimit të portofolit të investimeve të huaja, veçanërisht në fusha prioritare si turizmi dhe me përfundimin e projekteve madhore gjatë 2 viteve të ardhshme, Fondi Monetar Ndërkombëtar parashikon një rënje të ndjeshme të këtyre investimeve, ndërsa qeveria i ka varur shpresat tek nafta, teksa Shell deklaron se përpos zbulimit në zonën e Shpiragut, duhen ende testet të tjera për të vlerësuar nëse është një investim i vlefshëm. Një ndikim të fortë në uljen e fluksit të investimeve të huaja në vend pritet të ketë edhe kriza politike, si dhe kushtet e dobta ekonomike në vendet partnere. Shtëpia e Bardhë bën thirrje për njohje reciproke mes Kosovës dhe Serbisë në një deklaratë me rastin e 20 vjetorit të operacionit të NATO-s në Kosovë. Washingtoni u kërkon palëve të lënë mënjanë retorikën provokuese dhe të punojnë për një marrëveshje gjithëpërfshirëse. Shtëpia e Bardhë bën thirrje Kosovës dhe Serbisë të lënë mënjanë retorikën ekstremiste dhe të punojnë për një marrëveshje që përqendrohet në njohjen reciproke mes tyre. Deklarata erdhi nga zëdhënësi Jude Deere me rastin e 20 vjetorit të përfundimit të operacionit të NATO-s që i dha fund spastrimit etnik në Kosovë. Prishtina dhe Beogradi duhet të dyfishojnë përpjekjet për të punuar drejt një marrëveshje gjithëpërfshirëse, të përqendruar në njohjen reciproke dhe të heqin menjëherë pengesat ndaj përparimit. E vetmja rrugë për një të ardhme më të mirë është një dialog midis fqinjësh që të synojë normalizimin e marrëdhënieve dhe të japë rrugën Serbisë dhe Kosovës të kenë vendin e tyre të lishëm brenda komunitetit euroatlantik. Zëdhënësi i Shtëpisë së Bardhë shtoi se Shtetet e Bashkuara janë të gatshme të ndihmojnë gjatë këtij procesi, por se i takon Kosovës dhe Serbisë të ndërmarrin hapat e ardhshëm. Washingtoni kërkon që të dyja vendet të veprojnë tani e të mos u alen punën brezave të ardhshëm. Ndërkohë, Këshilli i Sigurisë i Kombeve të Bashkuara diskutoi raportin e misionit UNMIK-ut në Kosovë. Zyrtari i OKB-s Zahir Tanin tha se situata mes Prishtinës dhe Beogradit është shumë e brisht. Palët debatuan ashpër dhe për aksionin e policisë së Kosovës në veri. Marrëdhëniet Kosovë-Serbi janë sërish të brishta. Ky ishte konkluzioni kryesor i raportit të shefit të UNMIK-ut Zahir Tanin për punën 3 mujore të këtij misioni në Kosovë. Në mbledhjen e Këshillit të Sigurisë në Kombet e Bashkuara përmes videokonferencës, ai u fokusua dhe tek aksioni në veri të vendit, duke kritikuar autoritetet e Prishtinës për arrestimin e një zyrtari të OKB-s.
Misioni ynë përkrah të gjitha përpjekjet e institucioneve të Prishtinës në aksionet kundër krimit të organizuar. Vazhdimisht shqyrtoi prioritetet e misioneve, por më duhet mbështetja juaj që kjo të bëhet në mënyrë efikase. Ati ju përgjigj ambasadorja e Kosovës në Washington Vlora Çitaku, e cila bëri me dije se shtetësi rus, pjesë e misionit të OKB-s në Kosovë, përdori automjetin zyrtar për të penguar operacionin e policisë. Ai ka përdorur automjetin për të transportuar një motoshar, e cila është përdorur për të prerë drurët që janë hedhur në rrugë për të parandaluar kalimin e policisë së Kosovës në Zubim Potok. Ai qëllimisht ka vendosur automjetin e tij para këtyre drujve për të përforcuar barikadat. Ndërsa ministri i jashtëmi i Serbisë Ivica Dačić akuzoi autoritetet e Kosovës se po përgatisin një sulm në veri. Për të parandaluar një gjë të tilla i kërkoi ndihmën e KFOR-it. Ndërkohë përfaqësuesi i Shteteve të Bashkuara në OKB tha se operacioni i policisë së Kosovës në veri ishte legjitim. Përplasja e një helikopteri me një kull të New Yorkut riktheu makthin e sulmeve terroriste të 11 shtatorit, por autoritetet nxituan të sqaronin se bëhej fjalë për një aksident tragjik me pasojë vdekjen e pilotit. Momente frike në New York, ku për pak qaste u rikthye makthi i sulmeve terroriste të 11 shtatorit, por nuk u desh shumë para se të kuptoj se bëj fjalë për një aksident tragjik. Një helikopter u rrëzua në taracën e një qiell gërvishtëse në Manhattan, me pasojë vdekjen e pilotit. Viktima u identifikua si Tim McCormack, një aviator veteran. Helikopteri u përfshi nga flakët menjëherë pasi u përplas me akse Equitable Center pranë Times Square. Dinamika e ngjarjes nuk është ende e qartë, por sipas informacioneve mund të bëhet fjalë për një ulje emergjence të shkuar keq, si pasojë e kushteve të vështira të motit. Dëshmitarët rrëfejnë se godina ishte lëkundur nga impakti, duke rizgjuar kujtime të hidhura tek newyorkezët. Gjëja e parë që më erdhi në mend ishin humbjet e mëdha që pësuam në 11 shtator të vitit 2001. Por zyrtarët nxituan të përjashtonin ndonjë element terrorist në ngjarje. Helikopteri 2 motorësh Augusta A109 ishte nisur nga zona lindore e Manhattanit pas ditën e së hënës me destinacion New Jersey. 11 minuta më vonë u përplas në terracën e godinës 54 katëshe. Sipas kryebashkiakut të New Yorkut Bill de Blasio, goditja kishte qenë shumë e fortë. Qiell gërvishtësja gjendet rreth 800 metra larg kullës Trump dhe trafiku ajror në këtë zonë ka qenë i kufizuar që kur pronari i saj u bë president. Flasim për futbollin tani, sukses historik për përfaqësuesen e Kosovës, e cila mundi me përmbysje 3-2 Bullgarinë në transfert, ndeshje kjo e vlefshme për eliminatorët e Euro 2020-s. Ylli i Werder Bremen Milot Rashica është bllokoi sfidën në minutën e 14 për t'i lënë vend Vedat Muriqit, i cili barazoi shifrat në 2-2 pasi bullgarët përmbysën përkohësisht rezultatin. Por ishte Elbasan Rashani, futbollisti i futur në pjesën e dytë heroi kombëtares Dardane, që realizoi dhe golin e fitores në minutën e 93 të takimit. Me këtë triumf, Kosova shkon në 5 pikë në grupin A, një më pak se Çekia e vendit të dytë, dhe rrit ndjeshëm shanset për të kualifikuar. Skuadra e trajnerit Çalandes nuk njeh humbje prej 14 takimesh me radhë, ndërsa për herë të parë në histori arriti të mund përfaqësuesen e Bullgarisë. Në ndeshjet e tjera të grupit A, Republika Çeke mundi 3-0 Malin e Zi, duke u ngjitur në vendin e dytë me 6 pikë. Pikërisht ndeshja e radhës në këtë grup do të jetë mes tyre dhe Kosovës, takim që do të vendos shumë për fatin e kualifikimit. Ndërkohë, renditja kryesohet nga favoritja kryesore Anglia, që numëron pikët e plota. Sa i përket sfidave të tjera të kualifikueseve, Spanja mundi 3-0 Suedin, Polonia fitoi 4-0 kundër Izraelit, ndërsa Maqedonia e Veriut pësoi disfat të thellë 4-1 përballë kombëtares austriake. Ndërkohë, përfaqësuesja shqiptare e futbollit zbret sot në Elbasan Arena për sfidën ndaj Moldavis. Kombëtarja e trajnerit Edi Rea ka mbyllur përgatitjet e fundit dhe është gati të sfidojë kombëtaren moldave, atje ku objektiv janë vetëm 3 pikët. Tekniku italian do të ketë një opsion më shumë në mbrojtje me rikthimin e mbrojtësit Mërgim Mavraj, i cili ka lënë pas pezullimin e kartonave. Moldavia nuk do të ketë ndërkohë në dispozicion për këtë takim lojtarin më të rëndësishëm dhe njëkohësisht kapitenin e skuadrës, me sfushorin Artur Jonita, i cili u ndëshkua me karton të kuq në takimin ndaj Andorës. Shqipëria pritet të rreshtohet mbrëmjen e sotme me të njëjtin modul loje sikurse në Island. Mirë, shohim edhe një herë bashkë titujt kryesor të ditarit.
Majoranca ka gati rezolutën kundër dekretit të presidentit si një hap paralajmërues për shkarkimin e Ilir Metës në një mocion me debat 5 orësh. Do të konsiderohet nul vendimi për shtyrjen e zgjedhjeve. Presidenti do të dalë përsëri para mediave në orën 16. Pas kurriesisë, Partia Demokratike mbledh pasdite Këshillin Kombëtar nuk ka tërheqje nga kërkesa për largimin e Edi Ramës. Diskutohet krijimi i aleancës qytetare për mbrojtjen e demokracisë në 61 bashkitë e vendit. Situata politike në Shqipëri merr vëmendjen e mediave britanike. The Guardian shkruan se iniciativa për shkarkimin e presidentit e zhyt vendin në krizë kushtetuese. Shtëpia e Bardhë bëri thirrje për njohje reciproke mes Kosovës dhe Serbisë në një deklaratë me rastin e 20 vjetorit të operacionit të NATO-s në Kosovë. Washingtoni u kërkon palëve të lënë mënjan retorikën provokuese edhe të punojnë për një marrëveshje gjithëpërfshirëse. Rezultat historik për Kosovën që mundi 3-2 me përmbysje Bullgarinë në eliminatorët e Evropianit. Përfaqësuesja Dardane rrit ndjeshëm shanset për kualifikim në grupin A, ndërkohë që nuk njeh humbje prej 14 takimesh radhës. Me këto informacione kemi mbritur në fund. Ju mund të klikoni dhe a2cnn.com, faqen tonë të internetit, ose aplikacionin tonë që mund të shkarkoni në App Store dhe Play Store për zhvillimet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.